Avokatët janë të përçar për bojkotin që lidhet me miratimin e hartës së re gjyqësore. Në disa qytete ata kanë refuzuar të marrin pjesë në seanca, ndërsa në disa të tjera proceset kanë vijuar normalisht. Dhoma e avokatisë për qarkun e Lezhës bëhet e dyta pas Vlorës, që paralajmëron edhe bojkotimin e masave të sigurisë. Ne kemi vendosur që të bojkotojmë edhe mbrojtjen në zhvillimin e masave të sigurimit për ditët, për datën 21 dhe 22 qershor 2022. Në Korçë, dhoma e avokatisë nuk do të lejojë anëtarët të shkojnë në gjykatë gjatë kësaj jave. U vendos në mënyrë unanime që të bojkotojnë të gjitha seancat gjyqësore të kësaj jave. Dhoma e avokatisë vendosi që do jetë prezente në seancat e masës sigurisë. Nga qargu i Korçës largohen për 4 gjykata, të cilat do ta lënë qargun pothuajse në një amullit plot juridike. Po ashtu edhe avokatët e Shkodrës janë të vendosur të mos heqin dorë nga bojkoti. Dhoma e avokatisë Shkodër njofton se bojkoti vazhdon në ditët e dijim përpara përfundimit të këtij afati të bojkotit të planifikuar deri ditën e premte me datën 24 qershor. Braktisjes së seancave gjyqësore janë bashkuar edhe Vlora, Gjirokastra dhe Kruja. Nuk është në të mirën e qytetarëve, sepse normalisht shkuarja e gjykatave të apelit vetëm në Tiranë do të shtojë koston për xhepat e qytetarëve. Nuk do të ulë kostot. Nuk mendojmë se as shpejtësi nuk do ta zgjidhë. Sepse dhe shpejtësia të njëjtë gjyqtar do jenë, dhe gjyqtarët që janë nuk janë të mjaftueshëm për ta përballuar ngarkesën. Gjirokastra vendosi që të vazhdojë bojkotin edhe këtë javë, pra gjerë ditën e përëndë, nga ditë e sotme, për shkak se nuk pati asnjë reagim nga organet e ekzekutivit. Por në Elbasan dhe në Dibër proceset gjyqësore nuk janë bojkotuar. Dhoma avokatisë Elbasan nga sot vazhdon proceset rregullisht, pasi ditën e premte, datë 17, në imledhje nga këshilli në dhomën kombëtare të avokatisë, na kemi diskutuar gjërësirë situatën lidhe me proceset e gjyqësore që ndiqen në Republikën e Shqipërisë. Kemi vendosur që deri në datën 17 bojkoti i seancave u ndërpre dhe jemi në pritje sot të një interpelance të kryetarit dhomës kombëtare të avokatisë zotit Max Haxhia bashkë me përfaqësues të tjerë dhomës kombëtare në komision e ligjeve. Në datën e sotme pra të vijohen proceset pjesëmarrje avokatëve në proceset gjyqësore. Sakaq avokatët e Tiranës, Fierit, Durrësit dhe Beratit kanë vijuar normalisht punën duke marrë pjesë në seanca.